Njihemi me titujt kryesor të lajmeve. Kryeministri Rama deklaron se qeveria do ta fitojë sfidën e rindërtimit edhe në kushtet e pandemisë. Nis puna për lagjen më të re të kryeqytetit. Një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.6 i shkallës Richter godet qytetin e Izmirit në Turqi, rrafshohen 10 objekte shumë të bllokuar në rrënoja. Vendimi për mbylljen e universiteteve befason mira studentë, rinjt janë konfuz për pagesat e konvikteve dhe kushtet e mësimit online. Dy shpërthime tritoli gjatë natës në Lezhë dhe në Vlorë, eksplozivi në shtëpinë e një gazetari dyshohet të ketë lidhje me profesionin e tij. Dy kandidatët për president të SBA-s përballen në një duel tubimesh në shtetin e Minnesotas. Për Trump, rritja ekonomike e Amerikës është më e mira në histori. Njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Nga kantieri i ndërtimit në rrugën 5 Maj, kryeministri Rama u shpreh optimist për procesin e rindërtimit pavarësisht pengesave nga pandemia. Rama tha se Tirana Riverside do të jetë një lagje pajisur me institucione dhe infrastrukturën e duhur. Ai u përgjigje dhe akuzave të opozitës për menaxhimin e koronavirusit. Lagja e parë, e cila do të strehoj 11.000 qytetar, shtëpitë të cilëve u shkatrua nga tërmeti i nëntorit, nisë ndërtimin. Ajo është në fund të rrugës 5 Maj dhe shtrihet në zonën e njohur si Bregu i Lumit. E gjithë kjo lagje do të ngrihet nga e para, ku përveç pallateve do të ndërtohen edhe institucione arsimore, sportive, fetare dhe të administratës publike. Për plot 11.000 banor, do ta marrë shtëpinë të re, më të fortë, më të bukur, falas. Vlera e pasurisë patundshme do të jetë shumë fish më e lartë se ç'është sot këtu. Me gjithë rrezikun prezant të virusit, angazhimi i kryeministrit Edi Rama është ecet përpara me rindërtimin, pa cënuar planin e veprimit në përballjen me COVID-19. Se nuk rindërtojmë sa për të futur njerëzit në për kasolle si ato të traditës banesave sociale, të këtyre që për vete kanë vila në seri, sa në Breg Dedit e sa në Majt Kodrës, sa pran ujit e sa pran djelit, është një tragedi në vete që mishërohet e gjitha në figurën, në zërin dhe në gjestet e Monika Kryemadhit, e cila bën thirrje për të shkuar në për kisha, në për xhamia dhe për të mos besuar tek rreziku i këtij virusi që sipas saj nuk ekziston. Akuzës së kryedemokratit Lulzim Basha për terrorizëm shtetëror, Edi Rama ju përgjigj me një thënie të popullit. Ka shumë janë konsumuar fjalët ekstreme, sa i tani janë kthyer edhe në qesharake. Ka drejt populli kur thotë po të flesh me qenin, ngdhish me pleshta. Kryetari i opozitës, i cili çdo ditë është i fiksuar që ne nuk duhet paguajmë për të përpunuar mbetjet e Tiranës, po duhet ta lëmë Tiranën që të mbytet nga plerat dhe në mënyrë hileqare, por edhe si rrjedhoje pa aftësisë për të parë, për te i hundës vetë. Ju thotë çdo ditë shqiptarëve se ne po japim para nga buxheti për një mafje imaginare të inceneratorëve. Ndërkohë që në fakt jo. Nga kantieri i lagjes së re të quajtur Tirana Riverside, një nga më moderne në Shqipëri, kreu i qeverisë lajmëroi edhe fillimin e punimeve për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Ta ka akuzuar sërish qeverinë për mënyrën e menaxhimit të pandemisë. Kreu i PD-s Lulzim Basha tha se vendi ndodhet në emergjencë shëndetësore, për të cilën akuzoi drejt për drejt kryeministrin Rama. Basha tha se Rama nuk mund të rrezikojë jetët e njerëzve duke përzgjedhur se kush do të trajtohet. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka vendosur të flasë çdo ditë për menaxhimin e pandemisë së koronavirusit. Sipas tij, Shqipëria po kalon një situatë të vështirë. Spitalet janë në kolaps dhe qeveria po fshehet jo vetëm numrin e qytetarëve të infektuar, por edhe atyre që kanë humbur jetën. Basha ka sulmuar ashpër qeverinë duke ju referuar deklaratës e një dite më parë të ministres së shëndetësisë. Kush ia jep të drejtën Edi Ramës dhe kukullave të tij? Të vendosin kush duhet marrë trajtim dhe kush jo. Krim më i rëndë se ky, a mund të ketë ndaj qytetarëve? Taksat jo ka marrë, faturat ju a vjel,
Parat i çon tek mafia plerave dhe pastaj thot do vendos kush do marrë trajtim dhe kush jo. Me fjalë tjera, kush do jetoj e kush do vdes. Jo sepse nuk ka para, po sepse parat e taksave tuaja të dashur qytetar i ka marrë dhe i ka çuar tek mafia e plerave. Basha ka përsëritur se parat për më shumë tampone dhe ndim për bizneset ekzistojnë, por qeveria i ka çuar tek projekti i inceneratorve. Po të ishte për të kursyer parat e shqiptarve, Edi Rama nuk do të vazhdonte të paguante mafjen e plerave. Këtu kam një statistik nga thesari i shtetit që tregon se pagesa totale vetëm për mafjen e plerave, vetëm për inceneratorët, ka arritur në 13.7 milion euro gjatë kohës pandemisë. Kreu demokrat ka këmbgulur se duhen marrë masat të menjëhershme pasi vendi është në emergjencë shëndetësore. Nuk është kohë për të tallur me shëndetin e shqiptarëve. Është koha për të marrë masa urgjente tani, për të ndalur vjedhjen dhe për të çuar parat e shqiptarëve tek shëndetësia dhe tek shëndeti i tyre. Koha për të tallur me shqiptarët duhet të marrë fund sot, se do të marrë fund pas 25 prillit, këtë e dim të gjithë. Dhe pas 25 prillit, Edi Rama dhe banda ti nuk do të kenë më mundësi të bëjnë shaka me shqiptarët. Si pas Bashës, Kryeministri Edi Rama mban përgjegjësi për çdo jetë të humbur si pasojë koronavirusit. Ilir Meta mbështeti nismën e shoqërisë civile për referendume, duke e quajtur një të drejtë të mohuar për shqiptarët. Presidenti u shprehi bindur se në 25 prill qytetarët do të votojnë për Shqipërinë Europiane. Presidenti Ilir Meta ka përshëndetur nismën e shoqërisë civile për konkretizimin e referendumeve, që sipas tij është një e drejtë e mohuar për shqiptarët. Meta tha se të gjithë qytetarët do të marrin pjesë në atë që e quajti referendumin e jashtëzakonshëm të 25 prillit. Sot shoqëria civile publikon nismën e saj për referendumin dhe projekt ligjin për referendumin. Pra se si të konkretizohet ky detyrim kushtetues që përgjithëse 2 vjet i shmohu popullit shqiptar në mënyrën më demokratike dhe më të pabesë. Dhe dje, kryeministri ftoi shqiptarët 25 prill në një referendum të jashtëzakonshëm. Dhe jam i sigur që gjithë shqiptarët do marrin pjesë në referendumin 25 prillit, edhe të gjithë do të votojnë për Shqipërinë në Europë. Kreu i shtetit u shpreh se mungesa e demokracisë ka bërë që Shqipëria të mos jetë ende pjesë e BE-s. Duke ju referuar rrëzimit të dekretit të tij në parlament, Meta tha se 97 deputet vendosën të shtyjnë pa afat procesin e integrimit të Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama, ai i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe presidenti serb Aleksandar Vučić zhvilluan një takim online në kuadër të projektit të Schengenit Ballkanik. Duke marrë shkas edhe nga situata e pandemisë, tre liderët theksuan se kriza e Covid e ka bërë edhe më të domosdoshëm bashkëpunimin mes vendeve të rajonit. Në deklaratën e përbashkët thuhet se Rama, Vučić dhe Zaev ranë dakord se një pjesë e nismës duhet të bëhen të gjithë vendet e rajonit. Ata ftuan zyrtarisht Kosovën që të përfshihet në projektin e mini Schengenit. Udhëheqësit e tre vendeve nënvizuan edhe nevojën e ngritjes së grupeve të përbashkëta të punës dhe në drejtim të luftës anti-Covid. Tirana zyrtare është solidarizuar me Turqinë duke shprehur ngushëllimet për familjet e viktimave. Presidenti Ilir Meta me anë të një postimi në rrjetet sociale u shpreh se është pranë popullit turk në këto momente të vështira. Edhe Kryeministri Edi Rama reagoi pas tërmeti shkatrimtar që goditi Turqinë. Trishtim dhe keqardhje për goditjen nga tërmeti në Turqi dhe Greqi, lutje për viktimat dhe solidaritet vëllazëror për familjet e tyre, u shpreh kryeministri. Lideri i opozitës Lulzim Basha shprehu gjithashtu ngushëllimet për familjet e viktimave. Mira student janë befasuar nga vendimi për mbylljen e shkollave më pak se një javë para nisjes së vitit akademik. Ata kanë paguar tashmë për qëndrimin në konvikte dhe shtëpitë me qira. Të rinj thonë se janë të paqartë se si do të veprohet me leksionet në distancë pasi mungojnë pajisjet. Auditorët e universiteteve dhe konviktet nuk do të hapin dyert për të pritur studentët në këtë fillim viti akademik. Ndërkohë që Komiteti Teknik vendosi mbylljen e konvikteve për të paktën një muaj, studentët kanë paqartësi dhe janë konfuz sa i përket parapagesave të bëra për qëndrimin në rezidencat studentore. Ne jemi në konvikt dhe nuk e dim si do funksionoj tani. Na thanë se duhet të largohemi, se javën tjetër do mbyllen konviktet. Po, e kemi bërë pagesën dhe nuk e dim. Na thanë që duhet të ikni deri të hënën. Akoma nuk kam komunikuar, po besoj se po. Besoj do na ikthejnë. Po, sepse ky vendim ishte i papritur dhe sot e morëm vesh që
do bëhet kështu, domethënë do mbyllet. Shumë familje janë të paqarta se si do të veprohet me pagesat që tashmë janë kryer për qëndrimin në konvikte. Ndërsa është vendosur zhvillimi i mësimit vetëm online, studentët shprehen se është shumë e vështirë, sidomos për ata që janë në vitin e parë. Ne jemi viti parë dhe nuk e dim si funksionon universiteti fare, pa dyshim që është i vështirë. Dhe nuk e dim se çfarë do bëhet. Kjo nuk është një gjë e drejtë për studentët, sepse nuk e vlen mësimi online. Nuk dim asgjë, nuk dim si funksionon. Është shumë e vështirë. Për faktin se shumica nuk mund të jenë. Është e vështirë, nuk është si mësimi nëpër auditore, sepse nëpër auditore është interaktiv, domethënë. Ndërsa online vetëm thjesht do të dëgjosh. 120.000 student nuk do të ulen në auditore këtë vit akademik, të paktën për një muaj, deri në një vendim të dytë nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Një sasi tritoli i shpërtheu në shtëpinë e një gazetari në qytetin e Lezhës duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Policia dyshon se ngjarja lidhet me punën e tij, pasi gazetari nuk ka patur konflikte personale. Ndërkohë edhe në Vlorë një personi është vendosur eksploziv në banesë. Dy shpërthime me tritol u shënuan orët e para të mëngjesit të kësaj të premteje në vend. Ngjarja e parë ndodhi në fshatin Balldre në Lezhë, pak pas mesnatë, ndërsa lënda plasëse ju vendos banesës së gazetarit Elidon Dreka. Si rjedhoj e eksplozionit të fuqishëm, u shënuan vetëm dëme materiale. Gazetari Elidon Dreka tregon se gjatë momentit të shpërthimit ishte në gjumë së bashku me familjarët e ti, ndërsa mohon që të ketë konflikte. Nuk di të drejtoj gishtin të një persona apo të disa individ të ndryshëm se nga kush mund tjetë kryer, por shpresoj që policia, drejtësia të zbardhë dhe të shkojë deri në fund ngjarjes. Ndërkohë, policia ka nisur hetimet në lidhje me ngjarjen. Nga kqyrja e kamerave të sigurisë, dyshohet se lënda plasëse është vendosur nga një person i maskuar, i cili ka zbritur nga një veturë e më pas është larguar me shpejtësi. Ndërkohë, pak orë më vonë, një tjetër shpërthim me tritol u regjistrua në lagjën 10 Korriku në Vlorë. Lënda plasëse u vendos në pjesën e jashtme të murit rrethues të banesës së Tahsim Banushit. Nga shpërthimi u shënuan vetëm dëme materiale. Ende nuk dihet shkaku i kësaj ngjarjeje, ndërsa i moshuari ka deklaruar se nuk ka konflikte me persona të tjerë. Gratë greviste i kërkojnë kryeministrit Rama të zgjidhë një orë më parë situatën në rafinerinë e Ballshit. Ato i quajnë jo serioze thirrjet e kreut të qeverisë për të ndërprerë grevën, ndërsa thonë se nuk do të negociojnë pa u plotësuar të paktën njëra nga kërkesat. Në ditën e 16 të grevës së urisë, punojësit dhe rafinerisë i kanë bërë thirrje kryeministrit Rama që të ulet dhe të bizedojë me naftëtarët. Pavarësisht problemeve shëndetësore që po shfaqin, gratë greviste thonë se do të vazhdojnë rezistencën deri në marrjen e pagave të prapambetura. Pse të dalim nga greva? Le të vijë ai të negocion. Ne këtu jemi vetëm gra, s'kemi marrë pegë asnjë. Sot i drejtohet kryeministrit të ta zgjidhë një orë më parë çështjen tonë. Ne nuk jemi këtu as për politikë, që thotë ai po vijnë politikan, po vijnë, po dëgjojmë shumë zëra. S'jemi për politikë. Dhe ne nuk na ka kërkuar njëri votat këtu që kanë ardhur. Këtu kanë ardhur në mbështetjen tonë. Ne duam lekët. Tani ne kemi pritur në fakt që greva jonë mos të vinte ka gjatë, për një arsye të paktën sepse ne jemi gra dhe kemi shumë probleme, e qoftë për familjet tona, qoftë edhe nga për veten tonë, por me gjithatë thirrjet që ka bërë kryeministri gjatë këtyre ditëve që ne jemi në grevë, mua më janë dukur jo serioze për një kryeministër që duhet të jetë përgjegjës për vendin e tij, për punëtorët, për gjithë popullin. Ndërkohë naftëtarët shprehen se janë në kushtet vështira ekonomike e nuk mund të përballojnë dot jetesën. Jemi pa bukë. Sot po kërkoj lekët dhe gjakun tim që ka fituar në gjyq. Dua që drejtësia të veprojë. Nuk dua lëmosh. Dy nga kërkesat kryesore janë pagat e prapambetura dhe fillimi i punës në rafineri. Punojnësit e uzinës janë shprehur se në momentin që njëra do të marrë zgjidhje, do të ndërpresin grevën e urisë. Qendra tregtare e Galeria është gati të mirëpres të vegjlit për të festuar Halloweenin. Fëmijët do të bëhen pjesë e lojrave të shumta, ndërsa nuk do të mungojnë edhe surprizat të tjera.
galeria e TC është gati për të festuar Halloween. Kjo e shtun do të ofroj plot argëtim për të gjithë të vegjlit. Personazhe, muzikë, lojra me animator dhe plot surprizat e tjera ju presin duke filluar nga ora 11 e paraditës së kësaj të shtune. Festa mirëpret të gjithë fëmijët për të argëtuar me lojrat dhe aktivitetet që ETC ka menduar për ta. Face painting, kërcime dhe bubble machine do t'i shtohen festës dedikuar vetëm për të veshlit. Galeria ETC ju mirëpret për t'i shtuar skenografisë, magjinë e kostumeve tuaja të Halloween. Familjar, kolegë, artist dhe politikan i dhanë sot lamtëmirën e fundit tenorit Avni Mula. Kompozitori i njohur i cili u kthye në frymëzim për brezat e artistëve u nda nga jeta në moshën 92 vjeçare. Të fundit lamtëmirë, familjarët, miqtë dhe të gjithë ata që u rritën dhe admiruan krijimtarinë e tenorit lirik e kompozitorit të skenës shqiptare Avni Mulës, ia dhanë në shtëpinë e parë, aty ku tenori dëgjoi zërin e tij. Sot, Universiteti i Arteve. Muzikanti studioi në konservatorin Çajkovski në Moskë dhe më pas u shndrua në një prej artistëve që ka frymzuar breza me radhë. Avni Mula është i papërshtytshëm. I ka kënu shpirtin, i ka kënu vetë, por në ka lanë një pasuri që do të jetoj në shekuj. Ardhja e tij pra në jetën muzikore të Shqipërisë është së bashku me këta njerëz të mëdhenj, si themelus të traditës së madhe muzikore shqiptare, të interpretimit, të krijimtarisë. Avni Mula e nisi karrierën si tenor, duke ngjitur në skenë kryeveprat botërore dhe ato shqiptare. Nga krijimtaria shqiptare në kujtesën e publikut ai vjen me karnavalet e Korçës apo Burana, edhe pse gjithnjë portreti dhe zëri i tij do të identifikohet me valsin e lumturisë. Mund të kishte pengjet e tija, se ishte i pa ngopur për vrullin dhe për kontributin që deshte i jepte. Ndarja me njerëzit e rëndësishëm dhe të mdhej është gjithmonë e papritur. As mosha, as kontaktet nuk ishin të tilla që na përgatisin për këtë ngjarje që na tronditi mbrëm. Avni Mula është një figurë e madhe e artit, operistik, muzikor, shqiptar në tërsinë e vetë. Tenori, kompozitori Avni Mula nuk la pas vetëm vepra të përjetshme, por muzikën që e trashëgoi edhe te e bia e tij. Sopranoja e skenave botërore Inva Mula. Edhe pse në çastin më të vështirë të jetës së saj një falënderim të veçantë pati për të gjithë ata që e duar trokitën nga skena në skenë artistin Avni Mula. Uroj që të vazhdoj për jetë fabrika artistëve shqiptar. Rastati, rast Avni Mula, rast populli shqiptar. Në lamtëmirën e fundit ishin të pranishëm personalitetet jetës artistike dhe asaj politike. Të nderuar teleshikues, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.